Pas rezistencës të opozitës që kërkon respektimin e të drejtave të saj kushtetuese, Lindita Nikola dhe mazhoranca socialiste kanë kaluar në një tjetër fast të shkelje së ligjit dhe kushtetutës. Për ditën e hën, deputetet janë njoftuar se mbledhe e komisioneve parlamentare do të bëhet online për të shmangur blokimin që po ju bën opozita. Në ore 9.30 është parashikuar mbledhe e komisionit e ekonomis, ku prita të diskutojnë njësër ligjës të rëndësishme të paketës fiskale. Për këtë mbledhe, deputetve u dërguar një se do të mbahet online. Në vijim të njoftimeve për zhvillimin e mbledhës së Komisionit për Ekonomin dhe Finansat, përsa i përket shqyrtimi të projekt të paketës fiskale, ju bëj me dje se mbledhëja Komisionit, ditë në hënd, da 6.11.2023, ora 9.30, do të zhvillohet online në platformën Zoom. Link për aksesimin e mbledhës do ju dërgohet në vijim. Por këtë vendimi dretuese të parlamentit se një shkelje të rënd ligjore e kushtetuese, pas i ligjë për regulore në kuvendit, parashikon se mbledhjet online mund të mbahen vetëm në rast të gjendje së luftës apo fatkesive natyrore. Neni A fraksion 52, regulori a kuvëndit. Në rastet të marrje së masave të jersë që mund të vendosen për shkak të gjëndjës e luftës, gjëndjës e jersë ose gjëndjës e fatkesive natyrore, mbledhet e sansës plenare dhe organeve të kuvëndit mund të zhvillohen edhe në distancë në përmjet platformave të komunikimit elektronik. Mbetet për të parë nëse i njëti standart do të mbajt edhe për mbledhjet e komisioneve të tjera, ku këtë javë pritet të kaloj një sër ligje është të rëndësishme, ku më kryesori është bugjeti për vitin 2024, i cili në mbledhjet e fundit të komisioneve, ka kaluar pas një diskutim si që është propozuar nga sheveria e Kryeministrit e Dirama.